Rei Manaj humbi shansin e artë për t'u bërë heroi i madh i të gjithë shqiptarëve në një mbrëmje futbolli, por në një mbrëmje futbolli jo normale, pasi Shqipëria po luante kundër Serbisë dhe Manaj ishte vetëm 11 metra nga shënimi i golit, që për fatin e keq nuk hyri në rrjetë. Skena që nuk do të harrohet kurrë nga Air Albania ishte ajo kur të gjithë tifozët ishin në këmbë dhe pasi Hysaj ra në tokë pas kontaktit me lojtarin e Serbisë, të gjithë tifozët ishin me duart e ngritura duke vendosur gishtin nga 11 metrat dhe pasi arbitri e dha këtë penallti, të gjithë shpërthyen në festë sikur Shqipëria të kishte shënuar një gol. Më pas erdhi ai ekzekutimi i dobët i Rei Manajt. Dhe nga një hero i mundshëm i Manajt në Shqipëri, hero u kthye portieri Petrovic në Serbi. Pra serbët e gjetën një hero nga ndeshja e futbollit në Air Albania, ndërsa Shqipëria, për fatin e keq jo. Por pas ndeshjes, të gjithë kishim një ide në kokë, se përse Shqipëria është në shumicën e rasteve kaq e pafat në futboll. Nuk ndodh kurrë që në një moment të vijë një ndihmë sado e vogël nga fati që Shqipëria të fitojë një ndeshje të madhe, në gjithë historinë tonë kjo nuk ka ndodhur, ndërsa me Silvinjon ndryshoi vetëm në kualifikueset e Europianit dhe tani u rikthyem në të njëjtën temë, fati na mungon, dhe për të kuptuar se sa të pafat kemi qenë realisht kundër Serbisë, Vjen një detaj i fundit nga Serbia, përgatitësi i portierëve të Serbisë, Çumiç, ka treguar se si portieri i Serbisë ia priti Rei Manajt penalltinë, besojeni ose jo, por përveç ekzekutimit të dobët të Manajt, kemi pasur edhe fatin kundër. Te Serbia kishin studiuar penalltitë e Kristian Asllanit, pasi prisnin që të gjuante nga 11 metrat vetëm Asllani, i cili në të kaluarën kishte gjuajtur në krahun e djathtë të portierit, dhe kur shkoi Manaj pranë topit, Portieri mbajti studimin e bërë te Asllani, duke u hedhur po në krahun e djathtë, atje ku goditi edhe Rei Manaj. Pra, megjithëse flasim për dy lojtarë të ndryshëm, nëse Asllani do të kishte goditur në krahun e majtë më parë te Shqipëria, me shumë gjasa, Petrovic do të ishte hedhur në krahun e majtë dhe Shqipëria mund të kishte festuar golin e parë me Rei Manajn. Penalltitë janë si një llotari, nuk i dihet asnjëherë, por sigurisht që ne përgatitemi shumë. Në përgatitjen e ndeshjes, ne analizuam shumë dhe u përgatitëm, por kishte një problem, ne nuk e prisnim që të gjuante Manaj penalltinë te Shqipëria. Mendova se Asllani do të gjuante nga 11 metrat. Ai ka gjuajtur penallti te Interi dhe te Shqipëria. Deri tani, ka qenë vetëm Asllani, dy herë, dy herë gol dhe në të dyja herët në krahun e djathtë. Dhe kur e mori topin, po pyesja veten nëse Petrovic e mbante mend apo jo analizën e krahut të djathtë. E pyeta prapë Petrovic pas ndeshjes dhe më tha se po, e mbante mend analizën, por sigurisht nuk duhet t'ia heqim edhe atij meritën, sepse nëse të gjithë do të ndiqnin këshillat tona, atëherë të gjithë portierët do të ishin fenomenalë, tha serbi, ndërsa shqiptarët mund të bëhen akoma më shumë me dhimbje koke pas kësaj deklarate për të kuptuar se si fati na braktisi në Air Albania.